kemi ditur më përpara që mund të këndonim aq bukur, të aktronim. Jemi ngjitur në skenë me pasiguri, por syt që na kanë parë me besim, na kanë dhënë forcë që na duhej për ta treguar talentin. Nuk jemi vetëm nxënës në këtë shkollë. Mes nesh kemi zbuluar artist, piktor, poet e shumë aftësi të tjera që kanë gjetur hapësirën e duhur për të shprehur. Çdo cep i shkollës flet për ne, përmes rregullit, pastërtisë, mureve të pikturuara me ide dhe mesazhe shprese. Ne e duam dijen dhe në medrese kemi të gjitha mundësitë për t'u thelluar në të.